se keni ardhur dhe mirë se u gjejmë në këtë fshat piktoresk që lumit ju që e keni, themi drejtëm, për mua është hera parë që vi këtu dhe më ka tërjek shumë kjo bukurie natyrore të cilën po e shohim, kështu që një duar trokitje për veten tuaj që jeni në një numër kaq të madh. Jemi mbledhur sot këtu për festivalin e trashëgimisë kulturore të Gurgurnicës, një fshat i cili, siç e theksova, ka një bukuri jashtëzakonshme. Ka malin e tha që neve që jetojmë andej nga rrës mali Çarr, na kish munguar kjo pamje e bukur. Mbi gjitha, është në fakt sa i përket gjeografisë, është nga Apollogu i Poshtëm, njëkohësisht dhe keni liçenin Treska, i cili është një bukuri natyrore. Arsyeja që ne jemi këtu është që të mbajmë gjallë kulturën, të mbajmë gjallë doket dhe zakonet si shqiptar që jemi. Mbi gjitha, pasi që jetojmë në një shtet multietnik, të mbajmë gjallë dhe etnitë të cilat duhet të bashkëpunojmë njëri me tjetrin dhe zakonisht kultura i bashkon të gjitha këto dhe kjo në fakt është për të përshëndetur sa i përket vendit tonë. Mos harrojmë që paraprakisht ndoqëm klubin Bash Studeniçan që sollën ndeshjen dhe spektaklin e bërë më parë. Konkretisht ky manifestim është realizuar nga iniciativa qytetare e femrave Antiko dhe shoqata për arsim dhe kulturë Adrion. Në veçanti do doja që të përshëndesim me një duar trokitje zonjën Gynere Basha Nebiu dhe Lindita Emurllau. Faleminderit që ekzistoni. Të shkohet tani që të festojmë dhe të shohim realisht se cila është ajo kultura të cilën ne kemi bartur brez pas brezi. Pasi që zakonisht për shkak të globalizimit dhe modernizimit ne kemi harruar pak atë traditën e cila na identifikon neve si komb. Dhe pikërisht në këtë skenë do të luhet ose do të prezantohet një dasëm shqiptare sa i përket këtij fshati. E ndjekim se si merret nusja dhe si bëhet dhëndri.
për gjithë djemë dhe vajzat të cilat dhanë spektakël sot këtu. Është shumë bukur kur e ruajmë traditën dhe shpresoj që gjithë të rinj dhe të reja do martohen në mënyrë tradicionale sepse është shumë e bukur, mendoj. Kjo nuk është e gjitha, kjo ke sa përhyrje. Pas pak në sken do dalë një djalë shumë i veçantë. Përveç se ai është shumë bukurosh, njëkohësisht është dhe një fëmijë me nevojë të përcjelljes, por ka një talent madh sa i përket instrumenteve. Ai do performojë me fyll dhe harmonik, do prezantohet djali Aldin Sherifi dhe xhaxhai i cili quhet Kadri Sherifi, do prezantojnë 3 këngë, Vallen e Rrugovës, Mora çiften dola për gjatë dhe një këngë të cilën besoj se gjithë ju e dini, Despacito. Më pas, në sken do të vinë mysafirat nga Kosova, ne shquhemi në Maqedoni, shqiptarët e Maqedonisë për mikpritje, andaj do doja që t'i prisni me shumë dorë trokitje dhe me shumë vullnet ashtu siç duhet, ja si tani për shembull. Faleminderit. Dhe do vi kori i femrave Nexhmie Pagarusha nga Prishtina, më pas zëri i Kosovës, kori turk i grave të Prishtinës.
Opikane balik mai homma jopi kane balik pikane balik opikane balik mai homma jopi kane balik o mai pikane balik ritu moj bajame se taškoj se vija Čave moj, mek to mađira, ritu moj bajame, setaškoj se vija. Temorana čave moj, mek to mađira, turitan baluket moj, turitan baluket, turitan baluket, sastinzen šamija moj, samoj sastinzen šamija. O moj sastinzen šamija, ritu moj bajame, setaškoj se vija. Temorene čave moj, mek to mađira, ritu moj bajame, setaškoj se vija. Temorene čave moj, mek to mađira. Ti moje sinje gođe, bukulju zimi. Ti moje sinje gođe, bukulju zimi. Žnuk dođine žođa, večna goštim ti. Žnuk dođine žođa, večna goštim ti. Hajde moj, hajde ljulje, moj šeboj, hajde moj, ja moj, hajde ljulje, moj šeboj. Izaš od četkan zizi, sredije buku, izaš od četkan zizi, sredije bukur, a to ne
Ey amor, hayde lule, Moise moy, hayde moy. Ey amor, hayde lule, Moise moy. Cine zemër plot kujtime, Cine zemër plot kujtime, Qilu pra moj lulja ime, Qilu pra moj lulja ime. Haj, haj, hajde lule, be, eja lule. Haj, haj, hajde lule, be, eja lule. Qilu ka mos rrien mbyllur, Qilu ka mos rrien mbyllur, Diçka zemrën ke mbajt mbyllur, Diçka zemrën ke mbajt mbyllur. Haj, haj, hajde lule, be, eja lule. Haj, haj, hajde lule, be, eja lule. Qilu pra me ambërsie, Qilu pra me ambërsie, Se me ty jam lidh dashnie, Se me ty jam lidh dashnie. Haj, haj, hajde lule, be, eja lule. Haj, haj, hajde lule, be, eja lule. Mayadan kalkan kazlar, mayadan kalkan kazlar, al topuğumu beyaz kızlar, al topuğumu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar, eğlenemem aldan aman, gel bu yerlere duramam. Eylemem aldan aman, ben bu yerlere duramam. Vardar obası, kazanamadım sıla parası. Vardar obası, kazanamadım sıla parası. Mayadan yıldızıyım, mayadan
gelişine, gül gül aman gülüşüne hayran olayım. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne kurban olayım. Mescine dereli gönül mescine, aşık olan gül gönderi dostuna. Bir el mendilini alır üstüne, ağlarsan sevdiğim sil dedi bana. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne hayran olayım. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne kurban olayım. Arpa buğday daneler, aman arpa buğday daneler, aman yıkılsın meyhaneler, aman yıkılsın meyhaneler. Terzi elin kırılsın, aman terzi elin kırılsın, aman dar geliyor düğmeler, aman dar geliyor düğmeler. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. Arpa buğday geç olur, aman arpa buğday geç olur, aman güzeller güleç olur, aman güzeller güleç olur. Meyil verme güzele, aman meyil verme güzele, aman ayrılması güç olur, aman ayrılması güç olur. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yanım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. Aman döne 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 yar geliyor, yandım güle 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 har geliyor. I përcjellim me duar trokitje mysafire të cilët erdhën nga Prishtina. Faleminderit për gjithë këtë atmosferë.
Mirë po, mos ndaloni këtu, do vallëzojmë përsëri, është u bë një atmosferë shumë e bukur, por si fillim do doja që të falenderojmë edhe një herë sponsorët tanë të cilët e realizuan këtë manifestim, duke filluar nga Ministria e Kulturës, më pas Komuna e Bërvenicës, si dhe kompania JUSM Gerucbau, kompania që ofroi shërbimin për ndërtimin e skenës dhe ndihmesa të tjera, ndërmarrja tregtare private ndërtimore Hilding Commerce, restorant Delfin dhe kompania Vesshari. Faleminderit dhe një herë për çështjen e sponsorëve që çdo herë duhet I falenderojmë këtë aspekt. Se pas pak këtu në sken do të vi Shoqëria Kulturore Artistike Johona e Malësisë nga Tetova, grupi I këngëve të vjetra qytetare Teuta, si dhe Shoqëria Kulturore Artistike Maqedone Bërvenica.
Lasciurin ce cam per te, nu che vrei portati su. Mara, mara cuște, nu pare zemrane ce. Lasciurin ce cam per te, nu che vrei portati su. Iano mori, Iano lele, Sevdalino, moja rosna, Iano mori, detelino. Aj, moja rosna, Jano mori, detelino. Pominuvaš, Jano mori, zaminuvaš, nit mi zboriš, Jano mori, nit se smeješ. Aj, nit mi zboriš, Jano mori, nit se smeješ. Te prašajet, Jano mori, majstorite, що їм готвиш, Jano mori, za večera. Aj, що їм готвиш, Jano mori, za večera. Kad banica begu more, ilko koška, ova večer begu more, rudo jagne. Aj, od dve majki begu more, zadojeno. Što kad čekamo broj za trgu? Da. Mori ona, rosa rima.
Hvala mnogo. Si po kaloni? A u knaqët a jeni lodhur? U knaqët, a një duar trokitje gjithë, se jemi knaqë sot, me të vërtet. Faleminderit shumë. Atëherë, edhe pak do përmbyllet programi, mirë po para se ta përmbyllim, ne do prezantojmë dhe dy shoqëri të tjera kulturore, të cilat përveç se do të prezantojnë traditën e tyre dhe vallet, njëkohësisht do t'i prezantojnë edhe domethënien e gjithë make-upit, siç e quajmë ne të rinjt, të cilat ata e përdorin sa i përket nuses. Kështu që në vim do të ndiqni shoqatën kulturore Karnevalet Ilire nga Bozovca dhe shoqërinë kulturore artistike Yahia Sani nga fshati Çegran. Përshëndetje për të gjithë, faleminderit shumë për ftesën që na e kanë bërë. Ne jemi shoqëria kulturore Karnevalet Ilire të fshatit Bozovc. Sot na dhënë mundësia si herave të tjera të prezantojmë një vjetërsi ose një lashtësi tonën që është aq sa është i vjetër populli shqiptar, aq janë të vjeturave këto tre nuse që i shohim këtu, pra ngjirosja apo telejsja e nuseve në malsinë e Sharrit. Po ashtu do të prezantojmë edhe një 2-3 këngë. Ne që mos e humbim shumë kohë, do të prezantojmë vetëm për t'ju treguar të pranishmëve se këto nuse që i shihni të trija, kjo është nusja që vjen ditën e parë, e televizur në këtë formë. Kjo nuse është kur shkon për të parin herë ose s'parin herë të prindërit dhe kur kthehet nga prindërit dhe vin të buri, vin në këtë formë, do me thënë pjesërisht e ngjirosur. Kjo është nusja kur shkon për 3 netët, pas 2 jave, pas 3 jave faktikisht, ose pas 1 jave, se kur njëherë nuk shkon në javën qift ose në ditët qift, por shkon o në fillim të javës, ose si kur që mbushet java, ashtu edhe shtëpia e nuses edhe e burit të mbushen me fëmijë dhe me bereqet dhe me të mira familjare. Kjo është veshmbathja e vajzave të malqisë së Sharrit, Bozovcës, Veshallës, Brodecit, Visës e Selcës, Shqipkoicës, edhe fshatrave të tjerë të cilat janë. Ky është edhe ai, pavarësisht se cili është dhëndri kur bëhet ditën e parë, aty do të thënë që martohet, veshet në këtë formë. Tani këto djemt do të bëjnë një ati këngë për respekt të misafirëve dhe për është të shoqatës. Ju përshëndes, ju faleminderit gjithim të mirë.
sametja Asinif shebesh si mirë shemeni sametja Por me dhindjen ti me ojnan shumë allin kara Por me dhindjen ti me ojnan shumë allin kara Shumë janë mërzit Shumë alim kara mojnane Shumë janë mërzit Fala shokret mi ajnane Atje ku janë rrit Fala shokret mi ajnane Atje ku janë rrit Tash ta këndojmë edhe një këngë ka kapello. More bilom në kafajas të zajon Asta vjen keqo per vatanin ta Asta vjen keqo per vatanin tan ma vjen keqom por me digjet zemram bajote dalon auke po me qile de hera bajote dalon auke po me qile deram unoj mjerim nane plasa ja tuj gjam kujdojnë halku nanën se bajo se vda kujdojnë halku nanën se bajo se vda kuron hipam nanën dhe gote plepit ti kanë dojoj nanë trite gurbe ti kanë dojoj nanë trite gurbe ti kuron hipan nanë dhe këta dranda filit Dojota shajfni kush është zog bilbi Hejli Dojota shajfni kush është zog bilbi
fjalë nga dalë erdhi dhe fundi i programit për ditën e sotme. Do doja që edhe një herë të rikujtoj për të falenderuar gjithë sponsorët të cilët bën të mundur këtë manifestim, duke filluar nga Ministria e Kulturës, Komuna e Bërvenicës, kompania JUSM Gerudzbauk, gjithashtu ndërmarrja tregtare private ndërtimore Hilding Commerce, Restorant Delfin dhe kompania Veshari. Faleminderit gjithashtu dhe për banorët e Gurgurnicës, ju falenderoj shumë për mikpritjen dhe për gjithë ato të cilët e servuan tek ju. Rikujtojmë që ky festival është 2 ditë, jo vetëm sot e bëjmë përmbylljen për ditën e parë. Nesër shifemi në Çellopek në orën 14 me aktivitetin Maratona Leximit për të takuar me një libër në dorë dhe me tryezën e rumbullakët me temë kontributi grave në ruajtjen dhe zhvillimin e trashëgimisë kulturore në të kaluarën dhe sot. Faleminderit shumë. Ftoj gjithë artistët në skenë që ta bëjnë një foto të përbashkët. Shihemi në aktivitete të tjera. Mirëmbëçi. Gjithashtu dhe kryetari i komunës së Bërvenicës të vinë në skenë për ta bërë një foto të përbashkët. Me gjithë këtë